kemi një kryeministër pa rrugdalje, Bruna. Mm-hmm. Kemi një kryetar të Partisë Demokratike pa rrugdalje, madje është i burgosur. Në të thonë, naturisht, janë të vetëm e tyre të shpresojnë që një forcë madhore, një ndryshim pushtetit në Amerikë. A një dhe sqarim, përse është Edi Rama pa rrugdalje? Edi Rama është pa rrugdalje, Bruna, sepse bashkëpunëtorët e ti më të ngushtë po shkojnë në burg, ministrët e ti po shkojnë në burg, njerëzit e ti të afërt pritet të burgosin së shpejti. Atëherë, Marion Veliaj, Damian Gjiknuri, Ojta Gjaçka, ta do burgosin? Po, pritet të arestohen, pa diskutim. Po si Bruna nuk ka asgjë për të qeshur, si mund të mos presim ne arrestimin e Jon Bilek? Absolutisht nuk ka asgjë për të qeshur, po nga që një thënë mënyrë të kaq të drejtë për drejtë. Po pa tjetër, unë nuk ka asgjë për drejtë. Do arrestohet dhe Edi Rama. Ja të vinë deri ke Edi Rama. Do me thënë, ne kur shikojmë që Lalierit janë arrestuar 5 drejtorë, si janë të artë një grupi kriminal, ne nuk mund të më spresim të arrestohet edhe Lalieri, kjo është minimumi deduksionit logik. Madje, çdo ditë që kalon dhe Arion Veliaj është i lirë, është një ditë që diskrediton pak më shumë spakun. Do të thonë është diskredituese se si struktura e posaçme antikorrupsion nga njëri krah, do të thonë krahu opozitar, në po godet elefantët të opozitës, Sali Berishën, Ilir Metën, etj. Dhe në kraun e pushtetit nuk godet dot Lali Eri ndani, sepse Lali Eri mund gëroposit dhe kryeministrin. Do me thënë është në ngërç reforma në drejtësi, Bruna. Ka ngecur reforma në drejtësi. Se nuk mund ta kapërdin opozitarët shqiptarë, që në kraun opozitar ti godet elefantët, kurse në kraun e pushtetit nuk godet dot një cop Lali Eri. Nuk kapërdihet kjo, nuk e përtyp logjika. Dhe kjo ka vënë në ngërsh reformën drejtësi, atëherë, pse është Edi Rama, është pyetja jote, mos starrojmë pyetjen. Jo, pse është Edi Rama pa rrugdalje? Kur bëjmë këtë bisedë, sepse natyrisht kjo është një bisedë politike, tani ky është një deduksion logjik jote, Albi, nisur nga çfarë ka ndodhur, ke burime apo çfarë? Për çfarë po pyet nëse kam burime? Për arrestimin e Gjaçkës, Gjiknurit, Veliajt. A janë arrestuar 5 drejtorë e Rion Veliaj, varësit e ti direkt. Po e shpik unë këtë, po e fantazoj unë këtë? Apo është fakt që ka ndodhur në Shqipëri? Jo, kjo nuk është shpike, por përse kjo do të cilë domos dëshmërish arrestimin edhe të Rion Veliajt? Qëpse ti beson, do me thënë që edhe këti ka ngrën kumbla më shpina. Unë nuk besoj, po pyes, Albi po të pyes. Unë nuk besoj, nuk jam të përshpreur asnjë lloj besimi. Sepse, Bruna, dikush që di dhe jetën private të pastruseve, nuk mund më zdi e që bëjnë bashkëpunëtorët e ti më të afërt. Nuk ka njëri në Shqipëri që e beson këta. A do të thënë? Nëse, ma ndërpreve si analizë, po të thuja që Për Edi Ramën, jasë të rikëthej unë dhe njëherë, për Edi Ramën. Pikrisht, pra. Po të thoja që është në ngërsh reforma në drejtësi, sepse duke mos goditur dot Edi Ramën, nuk godet dot as ata që mund të marrin Edi Ramën me veta. Dhe kjo sjell një ngërsh të drejtësisë, sepse drejtësia duhet jetë edhe balancuar. Nuk mund të varrosësh një krah politik dhe të lësh krahun tjetër politik të mbretëroj. Atëherë unë them se Edi Rama është pa rrugdalje, sepse edhe sikur Edi Rama të ketë shpresa të amnistisë nga prokuror në ndikimin e tij brenda strukturës së posaçme, apo qoftë edhe nga politika amerikane nesër, unë besoj se Edi Ramën nuk e amnistojnë bashkëpunëtorët e tij. Do me thënë, nuk do të pranojnë bashkëpunëtorët e ti t'ikin nesër 20 vjetë në burg dhe kryeministër që pëtojnë.